Kryetuar ju me profesion jeni agronom. Po. Gjithashtu edhe grua ne keni kolege. Po, gjithashtu. Keni diplomu në të njëjtën ditë. Po ne kemi rastis me qenë kolegë fakulteti, në vitet të rona mund të themi. Jeni njoftu në atë kohë, në kohën e fakultetit? Natyrisht, në 89 kam qenë i burgosën. Kemi vazhdu në vajetën, fillën vitet në vajetë, kemi diplomu bashkaresht. Ajo, ushtërën, ja kam zili se ushtërën profesionin në shpërësëresh, në shkëm dhe mes me profesionule, edhe unë ka rastis që t'jem politikë, natyrisht. Edhe pse edhe unë kam punu një pjesën profesionale. Ndoj drejt bujësies, në departament bujësies, në investim të jashtëm ka qenë pjesën profesionale. Prandaj... Mereni me bujësi dhe sot në kohën e lirë? Edhe pse jeni kryetar? Natyrisht më adhuroj bujësi e ku bujësien. Bujësien bio e adhuroj edhe bujësien e integrume natyrisht. Prandarin bio, spokët për familje, një bashkaresht me bashkëshortën e kultivujmë. Edhe atë unë vazhdimësi. Ajo është fojë jem, profesion e jem, nuk e arraj, do t'i rikëthejmë, gjithë sëse, përshka këse vërtet motivën, të ofrem të nërësi, edhe bujësia në përgjithësi, si profesion maj ndërshëm dhe maj vjetër, po përmëtaria në veçanti, si mision edhe i vazhdimësijës të gjeneratët, sa misioni e cërë e ka vazhdimësijën të ke fundit postulat kërësurë. Prandaj, përmëtaria, vazhdimësi në ko postulat. Sidomos pëmëtaria ekstenzive që në rajonin tonë, që i themi i gjithë areoli i malësijës shkupit, pëmëtaria ekstenzive përshkak përbëmës agroekologjike, kushteve klimatike, hidroekonomijës bëllshme, ekspozicionit jashtëzakonshëm, vërtet është vend ideal.